Cila do tjetë gujde e udhimit të sotëm. Do e nisim nga shpella e pllumbave. Ju keni dëgjuar dhe herë të tjera të flitet për shpellën e pllumbave, siç është ajo e Reçit, është e Erazmës, tek të cilat shkon deri diku me makinën dhe pastaj ngjitesh në këmbë. Ne do të shkojmë tek shpella e pllumbave që e përfshin shllaku i Shkodrës dhe do ta vizitojmë nga afër përmes lundrimit. Dhe pasi të vizitojmë të shpellën, do të kthehemi patjetër aty ku bëjmë udhimin ton tradicional tek ishulli i Shurdhahut. Emisioni Pusho Shqiptar që ka zgjedhur njësinë administrative të Gurit të Zi në bashkinë e Shkodrës për të bërë udhëtimin e rallës. Në vëmendje të televizionistëve do të cilët fshati Ragam, kryesisht bukuritë natyrore që përfshin reljevin, lundrimin e ujrat e pastra të liçenit të vau të Dejës, vizitën në shpellën e pllumbave dhe në ishullin e Shurdhahut. Këtu jemi në Gegaj të Shllakut. Është bërë një ndalesë shumë e shkurtër, pasi nuk kemi përfunduar deri në destinacion, por është bukur që të shikojmë dhe ato vende që janë të virgjëra. Them të virgjëra sepse këtu ende nuk ka hyrë dora njeriut dhe në këtë drejtim është mirë. Kjo nuk do thotë që ne nxjerrim në emision dhe ajdo burra më herë ndërtohet lokali në këtë vend, në asnjë mënyrë. Le të mbeten të virgjëra këto vende që vizitorët enkas për këtë gjë të vinë këtu. Unë kam lëndruar edhe për gjatë Komanit edhe kam shkuar deri në Tropoj, pra ose dhe në lumin e Shalës, aq të përmendur kohët e fundit, megjithatë këtu më bën përshtypje pastërtia e jashtëzakonshme. Si gjithmonë, udhëtimet shoqërohen me aventura të këndshme, plot humor, që e bëjnë akoma më tërheqëse këto gujda për televizionistët. Alla, ju kam aty! Bukur! Shikoni çuna, e keni menduar ndonjëherë të ardhmen tuaj, do martoni, zë martoni? Po, do martoni pra. Ka ndonjëri aty që s'ka qef të martohet? A jo, pra gjithë jeni kandidat për të martuar. Tani që ta kaloni provimin, duhet që të vini deri këtu dhe t'ju shkoj koka deri aty. Ja, unë heq dorë. Pa, hajde njëherë t'ju masim njëherë. Hajde njëherë. Po për gjendësi? Jo, për gjendësi nuk është ai konkurs fare. Kemi vetëm gjatësinë. Okay, filloni pari. A do martohet as do martohet? O, zoti madh, hajde me dorë, mire, ceke. E prekut, ky do martohet. Do e marrë dhe një nusë si molla. Mire, hajde, që një tjetër. Po. Ndiqni sonte në orën 21 në ekranin e TV1 Channel, emisionin Pusho Shqiptar që për zbuluar bukuritë e natyrës shqiptare, para se të zbulojmë të tjera, shumë larg nesh.